Emigrantët që u ka skaduar pasaporta nuk do të kenë problem për rinovimin e leve të qëndrimit. Kjo përcaktohet në një shpresë që Sekretariati i Emigracionit u ka dërguar drejtorive përkase në të gjithë Greqinë. Sipas udhëzimit, e qytetarët shqiptarë që kanë pasaporta, të cilat kanë skaduar apo skadojnë brenda këtij viti, duhet të pranohen nga shërbimet e emigracionit. Deri tani këto shërbime nuk pranonin të kryenin veprime si rinovimi i lejes së qëndrimit nëse pasaporta ishte e skaduar. Bashkëpunëtori i televizionit Tribuna Fatos Malaj e ka parashtruar që prej disa javësh kjo problem para organave kompetente dhe përfundimisht zgjidhja u dha. Në shkresën e firmosur nga drejtori përgjithshëm i emigracionit Kostas Knitis thuhet: "Në vazhdim të informimit për katës nga Ministria e Jashtme, ju bëjmë me dije se pranohet nga shërbimet si dokumenta të vlefshme deri në 31 dhjetor 2020 gjithë pasaportat shqiptare që skadojnë brenda vitit 2020 në kuadër të amendamentit për katës të qeverisë së Shqipërisë. Rrjedhimisht qytetarë shqiptar posedues të këtyre pasaportave mund të kryejnë veprime me shërbimet tuaja për të gjitha aktet që kanë të bëjnë me lejen e qëndrimit sipas dispozitave të ligjit 4251 të vitit 2014."